Veç lobimit, Serbia bën edhe agresione ndaj Kosovës, siç ishte rasti Banskës së vitit të kaluar. Për këtë sojmë terrorist, kryetari i kuvendit të Kosovës, Glau Konjovca, ka thënë se ishte skenar identik me pushtimin rus të Krimis në vitin 2014. Këto komente, Konjovca i bëri gjatë konferences në ndërkombëtare, ndikimi agresionit të rus në Ukrajin në geopolitikën evropiane, të organizuar nga Instituti për Studimet e Luftës Hybrid Octopus. Si pas ti, trupat paramilitare serbe të trajnuar nga ushtria serbe të pajisur me arsenal luftarësh të Ministrisë Serbe të Mbrojtjes dhe me zbatimin e aspiratës së Beogradit për të ndarë Kosovën, e synuan në mënyrë të hapër dhe mënyrë luftarake aneksimin e pjesës veriore të Kosovës. Ai ka shtuar se pasojat e agresionit të Rusisë ndaj Ukrainës kanë ndikuar në kontinentin evropian në paqe e siguri, në politikë gjeopolitik më shumë se sa në luftën e dytë botërore. Por në situatë lufte në Kosovë është forca e